Në proces verbalin e policisë që ne disponojmë, thuhet se tek mbikalimi në kopshtin zoologjik është gjetur një motor i markës Honda dhe është gjetur gjithashtu edhe një bluzë gri me një mbishkrim në pjesën e qafës me kapuç etj. Etj. Ju keni dieni për këto element dhe mund të na thoni diçka në lidhje me këtë? Për të fokusuar dhe në pyetjet që bëjmë së bashku është kjo. Pjesë lidhen me hetimin e çështjes nuk janë shumë në interesin tim lidhur me personat e tjerë që janë përfshirë të ngjarje, përveç veprimeve që lidhen me përgjegjësinë e Elvis Martinajt. E kuptoj. Kështu që në këtë pikpamje, jam në dieni nga dosja që është gjetë një motor, që është sekuestruar, dhe gjithë të po. Nuk janë interesin tim të pjesës se si është, si vazhdojnë hetimet me personat e tjerë. E kuptoj. Jam interesuar gjatë gjithë periudhës të mundem të sjarroj pozicionin, përgjegjësitë dhe gjithçka që lidhet me klientin tim Elvis Martinajt. Dakord, avokat, atëherë qëndrojmë këtu. Është zbardhur sot në media një pjesë e dëshmisë së klientit tuaj, në cilin thuhet: unë e njihja prej kohësh si komandon, edhe ashtu edhe matën, nuk kemi patur konflikte me njëri tjetrin, nuk shkuam për t'u vrarë, po për t'u sqaruar. Atëherë të bëj të qartë një moment shumë të rëndësishëm në këtë plan. Unë kam një pyetje, ndërkohë që ju në një intervistë, një emision televiziv, ditën e shtunin i shprehur, Martinaj nuk ishte nisur për të monopol, po është takuar me pronarën e lokalit dhe kaftuar për të pirë diçka, pra ishte rastësisht. Vajti për të sqaruar, apo ishte rastësisht? Deklarimin që sa po thatë ju në media, nuk është i vërtet. Unë kam lexuar sot nga mediat, në disa nga mediat që s'duhet të citoj, fjalë të në gojnë Elvis Martinajt, cilat si ka thanë asirë. Elvis Martinajt ka dhanë shpjegime ditën e nesër me për para prokurorve me kërkesin e ti, me insistimin e ti për ngjarjen, ka shpjeguar situatën edhe në seancën për vlerësimin e masës sigurimit, dhe asnjë nga këto fjalë, të cilat shumë nga fjalë që i kam dëgjuar sot në media dhe lexuar, nuk kanë lidhje me thënjet e ti. Shpjegimet ai ka dhënë pranitime dhe është pak shumë kontradiktor ato që lexoj sot në disa nga mediat. Pra ju i hidhni poshtë, nuk janë të vërteta, janë të manipuluara, të rreme, pjesë-pjesë, apo për shembull, gjithçka e rreme? Këtë që sa po ju më cituhet nga mediat, nuk është e vërtet, është e gënjeshtër, nuk e ka thënë këtë deklarim, nuk ka thënë që kam shkuar për të deklaruar, por e vërteta është që me Ervin Matën ka deklaruar që s'ka patur kur asin konflikt. Është takur në marrëdhënie shumë marrëdhënie miqësore së bashku me Redi Popeskun dhe kjo dëshmi e tij mbështet edhe nga disa dëshmi të tjera ndosje të cilat tregojnë që marrëdhëniet e tyre kanë qenë normale, takimi ka qenë miqësor dhe nuk ka patur asnjë konflikt midis tyre. Zoti Çollaku, gazetari Basir Çollaku ka një pyetje për ju. Avokat, përshëndetje. Ju përshëndes. Cila është akuza që është ngritur ndaj klientit tuaj dhe provat e drejtanishme të bëra prezant për vlerësimin e masës? Çfarë pretendimesh? Akuza, çfarë provash ka sjell? Flasim zyrtarisht deri tani. Personi nuk ka një akuzë konkrete të njoftuar. Natyrisht hetimet po krijohen duke menduar për të gjithë personat e përfshirë aty si për vrasjet mbetur në tentativë për grupin që pra për Elvis Martinajt dhe për Elion Hatun. Dhe pjesa tjetër është për vrasje në rrethana të cilësuara për personat tjerë pra që bëhet fjalë për ndoshta për komandën, një person që e ke mësuar emrin më vonë. Dhe lidhur me provat në ngarkim të Elvis Martinajt nuk ka absolutisht asnjë provë, përveç fakti që ishte aty në atë lokal. Pra nuk ka asnjë fakt ose nuk ka patur armë, nuk ka qenë i përfshirë në konflikt. Është e qartë nga gjitha dëshmit që në momentin pak sekonda që është konfliktuar, edhe ai edhe Ervin Mata kanë qenë persona që kanë bërë përpjekje dhe kanë dashur që të shuhen një sherr. Por kjo ka ndodhur në kohë shumë të shkurtër, për rreth 10 sekonda, dhe ka qenë e pamundur që palë qetësohen, por nuk ka asnjë provë në mënyrë absolute që mund ta përfshijë atë në një ngjarje as për vrasje, as për armëtie pa leje, dy akuzat mbi të cilat po hetojnë prokuria.